Protestuesit e transportit publik, të cilët me autobuset e tyre e kanë bllokuar bulevardin Ilinden, sot i ka vizituar kryetari Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, i cili i tha se është e sjellje jo korrekte nga kryetaria qytetit të Shkupit. Ai tha se Danela Arsovska duhet të ulet me transportuesit privat dhe të gjejë një zgjidhje. Taravari madje deklaroi se Aleanca për Shqiptarët ndjen përgjegjësi se ka përkrahur në zgjedhje lokale Danela Arsovskën. Realisht edhe ne ndjejmë një farë përgjegjësie. Ndjejmë një farë përgjegjësie, ne nuk e kemi njëf zonjën Arsovska, e kemi ditë se është kandidat e pavaru, kemi pas një marveshje me vëmëron, ato të nga përkraj në 5 komuna, Qahir, Tetov, Gostivar, Struk dhe Dibër, kurse ne t'i përkrajim në Shkup, të kjo që ndot ne edini, jemi distansu për zonjës Arsovska prej dikundi qershori, pësë kemi asë një farë komunikimi, bile ju edini se ajo bashkëpunon me BDI-n aktualisht, është në koalicion me BDI-n në qytetin e Shkupit. Kemi gabu dhe sinqerisht edhe unë një farë përgjegjësie sepse nuk e kemi njeft njeri unë. Nëse ka përgjegjësi nga Arsovska, Taravari tha se kanë të drejtë edhe kërkesat të cilën e bëjnë transportuesit privat, eventualisht i merren ingerencat kryetares së qytetit të Shkupit Danela Arsovskës dhe qeveria të merret me këtë punë më tutje. Ndërkaq, protestuesit privat deklarojnë se edhe pse temperatura gjatë ditës dhe posaçërisht gjatë natës janë të ulta, ata do të qëndrojnë pa ndërprerje dhe nuk do të heqin dorë nga kërkesat e tyre.